Kërkoj votën e këtë juve, dhe kam bërë një farë traktati, ko që të gjatë për, jo për transformimin e orkestrës, por si të duhet duket në tri vitet e ardhshme, po këtë arba po insistencë është shumë gjatë dhe të ta pasat bjoj shkurt, shkurt, kërkoj votën e këtë juve, po se qërejsh për antarët bordit, të votojmë 4 grave dhe një bord.